që është moshë shumë e vogël. Po, pa diskutim. Në pikpamje sociologjike, këto janë frutet e hidhura të revolucionit seksual. Sigurisht dihet, shoqëria shqiptare deri në vitet 90 ka pasur një tjetër lloj discipline të seksualitetit, një lloj tjetër sistemi seksual, të shumë të kontrolluar, natyrisht, jo gjithmonë human, por në fakt ky liberalizimi i seksualitetit filloi pas viteve 90 dhe në një farë mënyrë bara kryesore si thua që ka filluar të bjerë mbi të rinjtë dhe mbi adoleshentët. Tre janë faktorët sipas gjykimit tim që ndikojnë në këtë situatë, në këtë ulje të shpejtë të kufirit të poshtëm të fillimit të aktivitetit seksual. Këto moshat e vogla, këto vajzat e moshës së Lolitës, po që se po i referohemi filmit Lolita, vajzat 12-13 vjeçe që si shtonë psikologët për shkak të pjekurisë seksuale më shumë e kanë vëmendjen te kërthiza e tyre dhe kërkojnë të bëjnë efekte, kërkojnë të realizojnë situa qëllime të caktuara që kanë lidhen me seksualitetin e parakoshëm. I pari është, faktori i parë është që shoqëria shqiptare ka hyrë në një fazë të liberalizimit të seksualitetit. Do më thënë, tani më kemi tre dekada që në qofë se më përpara madhjas për të folur nuk flitej, ka që një shoqëria me gjutë prerë për seksualitetin, për seksin. Në kohën e sotshme, jo vetëm që ligjërojmë, jo vetëm që i bëjmë propagandë dhe natyrisht nuk them se është gjë e keqe, kultura seksuale është pjesë e rëndësishme e kulturës qytetare të njeriu, por çështja është si e marrim atë, si e u transmetojmë fëmijëve këtë kulturë të seksualitetit. E para, e dyta ka të bëjë me faktorin e brendshëm. Ginekologja i shpjegoi nga pikpamja e mjekësisë, do e mos ka një proces të akselerimit të zhvillimit. Materia e adoleshentëve të sotshëm nuk është materia e adoleshentëve të moshës time, për shkak të kushteve më të mira materiale, të mirëqenies, të zhvillimeve, të hapësirave për të pasur komunikime interpersonale më të shumta. Dhe treta dhe më e rëndësishmja për vendimin tim është dobësimi i rolit të institucioneve sociale. Dy prej të cilëve janë fundamental për edukimin dhe mbrojtjen e adoleshentëve nga rreziku i seksit parakoshëm. To janë familja e para dhe shkolla e dyta, të cilat në një farë mënyrë kanë dalë pak nga binarët e këtij roli që mund të duket tradicional për të marrë me fëmijët dhe me seksualitetin e tyre. Madje, sikur se e dini, kjo indiferenca e shkollës dhe në një farë mënyrë dhe niveli i ulët kulturor i shkollës, siç e dëgjuam në insert të tuaja, vajzat e theksuan që lënda, një nga lëndët që është e rëndësishme për formimin e kulturës së seksualitetit tek fëmijët dhe tek adoleshentët është e braktisur ose nuk bëhet me nivelin e duhur që të ketë efekte edukative dhe formuese tek adoleshentët. Sigurisht të gjitha këto, natyrisht